Ushtria amerikane është e pranishme në 150 vende, ndërsa është angazhuar në luftra në 7 vende, ndërto edhe Siria. Kur Donald Trump fitoi garën për në shtëpinë e Bardh, ai paraqiti një politikë ushtarake që shmang ndërhyrjet jashtë vendit, për të dhënë fund atyre që ai quajti luftra pafund. This destructive cycle of intervention. Ka ardhur koha që ky cikël shkatërrimtar ndërhyrjesh dhe kaosi të marrë fund. Come to an end. Megjithse presidenti Trump është zotuar për më pak angazhime ushtarake, ai nuk ka ulur shpenzimet për mbrojtjen. Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të kenë buxhetin më masiv ushtarak në botë, me rreth 35% të shpenzimeve ushtarake të globit. US military spending has remained constant. Shpenzimet ushtarake amerikane kanë ruajtur të njëjtin nivel për 2 vite rresht. For the second consecutive year. Njoftimi i presidentit dhe tërheqja e trupave nga Siria janë kritikuar si të nxituara dhe të keq planifikuara, por vizioni i tij më i gjerë për të kufizuar misionet ushtarake jashtë vendit mbështetet nga disa eksponentë të SMIT-s, përfshirë kandidaten për presidente Elizabeth Warren. Disa thonë se filozofia e presidentit Trump pasqyron edhe përqasjen e ish-presidentit Obama. Trump administration is not looking for. Administrata Trump nuk po kërkon një konflikt të ri ose një luftë të re, një tjetër gjë kjo që i bashkon. Jo vetëm nuk dëshirojnë një luftë të re, por dëshirojnë edhe daljen nga luftrat e vjetra. Old wars. Por ndonjëherë largimi mund të çojë në probleme të tjera. Politikanët amerikanë ende po përballen me leksionet nga ndërhyrja amerikane në Afganistan, ku trupat amerikane janë në luftë që në vitin 2001, lufta më e gjatë në historinë e Shteteve të Bashkuara. Në Siri lufta është edhe më komplekse. Ndërkundërshtarët radhiten Shteti Islamik, Irani dhe Rusia. Out is not a viable option because that. Dalja nuk është një alternativë e mirë, pasi nën kupton dorëzimin e gjithçkaje në duart e këtyre entiteteve. To all of those entities. Megjithëse Shtetet e Bashkuara filluan tërheqjen e pajisjeve nga fushbeteja, analistët bëjnë thirrje për të koordinuar gjetjen e një zgjidhje politike. The US has got to reset. SBA-ja duhet të riperkufizoj pozicionimin e saj strategjik, ta bëjë atë të qartë dhe të negocioj përpara se të bëjë deklarata publike. Before making any public announcements. Këtë javë sekretari Pompeo është duke zhvilluar një tur në 9 vende të lindjes së mesme për të siguruar aleatët që janë të shqetësuar nga zhvendosja e pozicionit amerikan.